Baçefi që dishka për herë të parë ndihmova dhe unë në backgroundin tuaj. Ky është formati zyrtar A4. Problemi kush është? Problemi është se fakti që ju keni nënshkru mbi një draft kontrakt tregon qartazi urgjencën që keni pasur për ta bërë efektive. Urgjencën që keni pasur për ta bërë efektive. Vetëm këtë gjë tregon zoti Rama. Urgjencën që keni pasur pas 17 miratimeve brenda ditës. Pas 17 për miratimeve, kjo tregon urgjencën. Tani, pyetje tjetër, zoti Rama. A mendoni ju mas gjithë këtyre problematikave që kanë dalë në këtë proces që duhet të forconi pak mekanizmin e marrjes informacionit për atë çfarë ndodh në qeveri, për atë që ndodh, çfarë ndodh me ministrat tuaj, sepse ka raste monumentale. Ish ministri i mbrëndshëm, keni thënë, ka qenë kampion i qeverisë tuaj. Pastaj gjykata, as unë, as ju, doli, kishte probleme të mëdha. Në një portal tha, kaloi nga kampioni i qeverisë në kampionin e kanabizimit. Dhe ai për 4 vjet kishte punuar nën rrogozin tuaj, ju nuk dinit asgjë, ju i bënit vetëm eloxhe dhe ai vetëm ju mashtronte, punonte nën rrogoz, si un rinthi. Tani, problemi është, a mendoni ju që duhet të forconi procedurat e informimit tuaj nga ministrat, e kontrollit ndaj ministrave, apo doni që të mbani atë moton tuaj që më duhet mu se që bëj vetë, se e thatë ju më përpara? E thash unë që më duhet mu që bëj vetë? Ju e thatë? Unë. Keni që stafin të që? E thash unë që më duhet mu në që bëj vetë? Je skrupulos. Çme duhet mua ç'a bëj vetë? Jo, atë e ke shkruajt, e ke shkruajt për. Tani un Filip ka ka registruar. Ja, edhe zoti shoq ti e di. E di ka kërkuar. A mund të përgjigjeni? Jo. Shiko, un bëra gjitha të shkëmbim intensiv me zonën Tabaku në fillim, pikërisht për këtë. Se nuk është etike. Qofse ne marrim mikrofonin dhe fillojmë bëjmë këtë gjë, ne nuk bëjmë asë gjë tjetër, vetëm eksportojmë këtu ato që bëjmë atje në parlament. Televizor, në për debate. Dhe nuk japim nuk është një tmerr. Por në këtë rast nuk ka lidhje fare dhe me arsye pse jemi mbledhur. Kështu që unë nuk thash që më duhet mua çfarë bëj unë. Përkundrazi, mua më duhet shumë. Jo vetëm çfarë bëj unë, por çfarë bën qeveria, çfarë bën gjithë pushteti ekzekutiv në Shqipëri. Këtë Samir Tahirin po e përmendni përsëri, nuk e kam problem fare, përmendeni. Nuk po të bëj, nuk e se përmendë si emër Samir Tahirin. E përmendet si koncept, jo, e përmendet si emër. Jo. Keni amnezi. Shikon, është problem qeveritar amnezia. Që të them tani, ta lë, t'ju them juve atë që thashë Zonja Tabaku që nuk i përgjigjem më, sepse kjo është kulmi tani. Tani më vjen keq. Unë po ju them që ju e përmendët, u morët me përsëri me këtë, dhe kërkoni të bëni, unë e kuptoj shumë mirë, ju keni bërë zgjedhjen tuaj. Unë nuk do t'ju them juve, se nuk e di dhe eksaktësisht tash se ku jeni ju në këtë situatë. Nuk do t'ju them juve një gjë që i thash zonës Tabaku. Për po të korë pranë rehu, në qofë se fokusohemi tek objekti komisionit hetimor. Në qoftë se nuk i përgjigjen një pyetje, nuk ka problem fare, kalon zoti Pushati ke tjetra. Un jam vënë në dispozicion të gjithëve këtu dhe ju faleminderit, besoj vazhdojmë me çështjet që neve na interesojnë, zoti Pushati. Dua t'i jap të gjithë anëtarëve të komisionit të opozitës të njëjtën hapësirë që ju dash juve. Patjetër. Të fal për tani, po patjetër. Për këtë jemi, por të lutem fokusohemi tek përgjigjet. Dhe njësoj siç ndodhi me ju, nuk i përcaktoj un
nuk e përcaktoi un kuadrin e përgjigjes, e përcakton ai që më pyet në varësi nga çfarë komentesh bën. Edhe teknika dhe nuk është normale ndezja e mikrofonit gjithkohës hapur sikur jemi në parlament. Me radhë përfundon dëshmitari, vazhdon zoti Bushati. Un dëgjova këtu për kanabisin, dëgjova këtu për zdia una si gjë etj. Si kështu i dëgjova dhe prandaj këtë po mundohem të komentoj. Megjithatë po e ndërpres, s'ka problem sepse është e njëjta gjë. Vetëm se e lidon të lutem, po të flas me emër, po jo për mungesë respekti, mos e përsërit këtë, më bëj pyetjet, bëj dhe komentet, po mos më vër mua në gojë gjëra që si them, edhe lëri këto gjëra që janë ofenduese për të tjerët që s'janë fare këtu të pranishëm, them unë. Pastaj zgjedhë ajo, s'ka problem. Her, si do qoftë kur të dëgjoni, këtë do të shikoni që në fillim e keni thënë këtë, por po e lajmë. E thënë në fillim. Por...